Me urdhrin e tij të dieshëm për largimin e deputetëve socialistë nga shqyrtimi i amandamenteve të ligjit për gjykatën kushtetuese, zoti Rama fakton se alternativa e tij e vetme është bloku dhe bllokimi i çdo hapi që afron shqiptarët me Bashkimin Evropian. Me këtë akt, ai dëshmoi se në rast se u detyrua në presionin e fortë të socialistëve të thjesht të votonte zhveshjen nga imuniteti i deputetëve socialistë miliarder, ai mbetet i vendosur të përdorë verbërisht dhe në kundërshtim me interesat jetike të çdo qytetari shqiptar pushtetin që i kanë dhënë zgjedhësit e tij për të bllokuar rrugën e shqiptarëve drejt Bashkimit Evropian. Kryetari i Partisë Socialiste politikën bllokatore në votimin e ligjeve me 3/5 e konsideron si levën më kryesore për dëmtimin e qeverisë, ndonse në të vërtetë ai shkelmon para së gjithash interesat e qytetarëve shqiptar dhe të Shqipërisë. Ai beson verbërisht se për bllokimin e votimit të ligjeve me 3/5 në parlament, zgjedhësit shqiptar do të bëjnë përgjegjës jo Partinë Socialiste, që nuk voton këto ligje, madje edhe kur ajo i propozon vetë, por shumicën qeverisëse që është e gatshme të votojë ato në çdo kohë. Zoti Rama beson se bllokimin e reformave që kërkojnë 3/5 në parlament do të ulet më shpejt në karrigen e amshuar të pushtetit. Mirë po, me këtë qëndrim, ai nga njëra anë dëshmon se për karrigen dhe pushtetin e tij personal është i gatshëm të dhunojë edhe ëndrrën më të bukur të rinisë dhe mbar shqiptarëve, dhe nga ana tjetër tregon se ka lexuar së prapti leksionin e zgjedhjeve lokale të vitit që shkoi, në të cilën ai personalisht te politika bllokuese e tij përjetuan disfatë më të thellë dhe më të hidhur të jetës së tij personale dhe politike. Partia Demokratike i bën thirrje zotit Rama të vendos interesat jetike europiane të rinjve shqiptar mbi interesat e ngushta të pushtetit të tij personal dhe të lejojë deputetët e tij të votojnë në parlament ligjet dhe reformat e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian.